Deri më sot, 36 shkolla kanë kërkuar nga qeveria leje për fillim të mësimit nga 1 tetori, me prani fizike ose online, në varësi të gjendjes me krizën me korona dhe rrethanat e tjera në vendin ku punojnë. Ministri i Arsimit Mila Carovska thotë se kërkesa do të pranohen edhe në 3 ditët në vijim, pas shka Komisioni i Sëmundjeve Gjitse do të japë rekomandim. Partia politike alternativa ka ide tjetër, viti shkollor të fillojnë nga 1 janari vitit 2021. Qeveria gradualisht do të japë një ratime për hapjen e shkollave në varësi të përhapjes së virusit korona me komunat të caktuara, me prani fizike të nxënësve ose me mësim online. Sot përfundon afati për dorëzimin e kërkesave, por do të priten edhe ato që do të arrijnë nëpërmjet postës. Deri më tani kanë arritur kërkesa për 36 shkolla, prej të cilëve 15 të mesme, 21 shkolla fillore. Sot është afati përfundimtar, do thotë ende nuk mund të arrijnë. Në mënyrë shtesimi të obliguar përmes postës të presim edhe 3 ditë që grumbullohen të gjitha dhe të shqyrtoj komisioni, ashtu siç do të arrijnë. Me siguri në seancë të ardhshme të qeverisë për këto që kanë arritur deri më tani, do të kalojnë dhe më pas edhe ato që do të arrijnë përmes postës, do të kalojnë në seancën e qeverisë. Pa marë parasysh nëse shkolla tani do të kërkojnë leje që të fillojnë mësime prani fizike, me rëndësi është që të gjitha të jenë të përgatitura për orë për mes internetit, sepse pasqyra epidemiologjike ndryshon, shton Carovska. Komisioni i përbërë për nga përfaqësues të qeverisë, Ministria e Shëndetësisë dhe ajo arsimi dhe Komisioni së mundjeve ngjitse, është ai që do të japë udhëzime cili tipi mësimit është më i përshtatshëm në komunat të caktuara në moment të caktuar.